E pra pam 3 nga të rinjt, të cilët tashmë kanë fituar të drejtën e tyre për të përfituar nga Fondi Ekselencës, Gentian Kaloshi, Alban Dibra, Irida Vorpsi, në fusha të ndryshme, gjithaq talente, gjenit le themi, ata që do të përbëjnë të ardhmen e mjekësisë, në fushën e letrave, por edhe shumë fusha të tjera, të cilat përfitojnë për studime pas universitare, natyrisht të doktoraturës ose postdoktoraturës, në disa prej universiteteve më prestigjioze ndërkombëtare. Fondi Ekselencës ekziston që nga viti 2007 dhe që nga ajo kohë ka evoluar qoftë në numrin e personave që kanë përfituar prej tij, tashmë edhe me nismën e kryeministrit vendit Sali Berisha kërkohet që të zgjerohet edhe me Kosovën, Maqedoninë, pse jo dhe me shqiptarët e diasporës, synimi kryesor krijimi i elitës akademike të së ardhmes. Dhe madje shihet në vitet 50 apo 15 të tilla, të cilat do të mundsojnë në këtë mënyrë të kemi të rinj të përgatitur në disa prej universiteteve më të rëndësishme, por që kontributin e tyre japin atje sepse është një ndër kushtet kryesore të fondit. Për të folur për këtë çështje, kam nderin tek ne kem të ftuar në studio ministrin e Arsimit dhe Shkencës, profesor doktor Myqerem Tafaj. Zoti Tafaj, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën dhe uroj një vit të mbar. Edhe unë uroj një vit të mbar dhe e keni nisur me këmbën e mbar. Ne kemi nisur dje pikërisht me ekselencë, është kënaqësi e madhe ta nisësh me më të mirët. Besoj u frymëzuan të gjithë dje nga më të mirët, nga ekselentët, nga studentët dhe shkencëtarët tanë të talentuar. Në këtë fond janë vetëm 169, por jam i sigurt që Shqipëria ka shumë. Me sa ka nisur ky fond, profesor, në 2007? Ky nisi, unë mbaj mend që ishin rreth 12 kandidatë. Në vitin e parë ishte edhe problemi informacionit, informimit të njerëzve. Dhe në 2 vitet e fundit janë bërë 110 kandidatë që kanë fituar. Ne në 2011 kishim mbi 120 aplikime, por në disa kritere pra fitojnë vetëm ekselentët. Dhe siç u pa edhe nga 3 studentët që u intervistuan, kemi të bëjmë me studentë që studiojnë në studimet bachelor dhe master në 15 universitetet më të mira të botës. Dhe procedura është që pranohen një universitetet, pastaj konsiderohen në fondin e ekselencës, pra njerë do të përballojnë testet që kanë. Të pranohen pra nga universitetet? Universitetet i pranojnë vetë dhe pas i pranohen, aplikojnë tek ne dhe ne përpiqemi të mbështesim të gjithë kandidatët ekselent që fitojnë një vend studimi në 15 universitetet më të mira të botës, mbështetur në klasifikimin që bën lista e shqyrtur lista Shanghai dhe një listë tjetër, lista e Timesit. Duke nisur me Harvardin, besoj, për të vënë ne kemi student në Harvard, ne kemi student në Cambridge, ne kemi student në Oxford, kemi student në shkollën ekonomike të Londrës, kemi student në shkollën mbretërore të Zvicrës, kemi student në universitetet më të mira gjermane, franceze, italiane, pra studentët janë të shpërndarë në gjithë. Por me një kriter bazik të gjithë, pavarësisht fushave? Kriteri është i njëjtë. Kriteri është i njëjtë. Studentët që bëjnë studime universitare, pra 4 vjet bachelor ose studimet masterit, duhet fitojnë në një nga 15 universitetet më të mira të botës. Dhe më pas? Përveç këtij grupi, ne mbështesim edhe studentë të tjerë përsëri për bachelor ose master që studiojnë në fusha shumë prioritare, si matematika, fizika, inxhinierit, teknologjia e informacionit, bioteknologjia, artet, në universitetet më të dëgjuara, edhe pse nuk janë në 15 më të mira të botës. Kur thoni fusha prioritare, profesor, keni parasysh ato prioritete që ka vendosur qeverisja për zhvillimin afatmesëm dhe afatgjatë të vendit, apo edhe në varësi të kërkesave kryesisht që përcaktohen në fondin e ekselencës? Degët që ne i quajmë prioritare dhe që përkasin atij grupi studentësh që mbështetet për universitetet pas listës së 15 universiteteve më të mira të botës, janë degë që kanë të bëjnë, siç e thamë, me shkencat teknike, me shkencat eksakte, ku ne kemi nevojë për matematicianë, fizikanë shumë të mirë, në bioteknologji, që është një fushë krejt e re për vendin tonë, që ne vetëm në 4-5 vjet e fundit kemi marrë një lloj starti në këtë fushë, dhe natyrisht në arte. Dje përshëndeti një vajzë shumë e talentuar, e cila kishte fituar një vend studimi në një nga shkollat më të mira të botës në Londër dhe nuk kishte mundësi financiare për të studiuar, dhe Fondi i Ekselencës ja mundësoi të përmbush ëndrrën e saj. Po një tjetër studion në Konservatorin e Vjenës dhe plot të tjerë. Nga ana tjetër ju pat shkencëtar të rinj, mjek shumë talentuar. Dhe mjekësia, unë e kam thënë edhe herë tjera, është fusha ku ne kemi prurje jashtëzakonisht të mëdha të talenteve. E kemi verifikuar dhe në kronikat tona dhe me operacione cilat për herë të parë kryen në Shqipëri, ata janë thuajse çdo ditë në edicionet tona të lajmeve. Vetëm 2 prej tyre u vlerësuan në vitin 2011 për botimet të nivelit të lartë ndërkombëtar.
botime që janë cituar shumë nga autorë të tjerë dhe madje botime që janë rekomanduar nga vetë revistat për lexuesit. Një prej tyre ka botuar së bashku me një grup amerikan një kapitull të një libri, një libër mjaft i ri në një fushë të ngushtë të mjekësisë. Kanë studiuar dhe këtu apo kanë studiuar jashtë? Si është raporti? Janë përbërje shumë ndryshme, por pjesa më e madhe janë studentë që kanë studiuar këtu, kanë vijuar pastaj studimet pas universitare, ose mjekët specializimet apo doktoratat në rastin kur janë postdoktorata, dhe ashtu siç kemi një grup tjetër i cili ka studiuar një jashtë, është kthyer në Shqipëri, ka mbaruar nivelin master dhe këtu pastaj merr mundësinë që të shkojë të përfundojë studimet e doktoratës me kohë plot ose të bëjë një pjesë të studimeve këtu në universitetet tona dhe në një universitet të huaj. Pra, ekziston mundësia, programi është shumë fleksibël. Për të kombinuar në funksion edhe të angazhimeve konkrete që kanë një pjesë. Dhe është dëshira e vet kandidatëve, natyrisht do të plotësojnë kriteret përcaktuara në vendimin e qeverisë, është dëshira e tyre të zgjedhin cilën formë preferojnë. Kështu që ka një benefit për shoqërinë e gjithë kjo, sepse tek e fundit të shoqëria nëpërmjet taksave që paguajnë që mundson financimin e këtyre trinjve, por ka edhe një benefit që e merr në kthim shoqëria, që është një ndër kushtet bazike të fondit ekselencës, që duhet të kthehen në Shqipëri pasi të kenë përfunduar specializimet dhe studimet. Ky është një kusht që ka ky fond, që duhet të kthehen dhe të punojë paktën 3 vjet në Shqipëri, por përfitimi është i jashtëzakonshëm, sepse sot kemi të bëjmë me një grup të rinj i cili pas 10-15 vjetësh do të jenë profesor të universiteteve tona, dhe imagjinoni çfarë prurje është për universitetet shqiptare, sepse kualifikohen në standardet internacionale. Por edhe po të mos punojnë universitetet, do punojnë në fusha të tjera të ekonomisë në vend, pra në sektorë të tjerë dhe në të gjitha rastet është një investim i cili e shumë fishon vetveten me kalimin e viteve, sepse ky grup do kualifikojë të tjerët që vinë pas. Pra, përfitimi është i jashtëzakonshëm dhe ky është qëllimi kryesor i fondit ekselencës. Është një investim për të ardhmen jo vetëm të arsimit lartë, por edhe të sektorëve të tjerë të ekonomisë. Dhe shprehim të krijimit dhe të elitës së ardhshme. Por ka një shqetësim zoti Tafaj, shqetësim i cili bashkëqëron sa herë kur ka qenë te projekti Brain Gain, pra i kthimit të trurit e kështu me radhë. Përgjithsisht terreni që ata gjejnë në Shqipëri për të dhënë atë që kanë marrë. Dihet se si janë kushtet në universitetet më të rëndësishme të botës, dihet se çfarë vende punesh mund t'i ofrohen, sa mund ta gjejnë ata vetveten. Pra kjo duhet bashkëshoqëruar edhe me krijimin e një mjedisi të favorshëm që ata të kthehen dhe të ndjejnë satisfaksion, kënaqësi nga ajo që kanë marrë për ta dhënë në Shqipëri. Ky program kombinohet me programin tjetër të qeverisë tonë, programin e kthimit të shkolluarve. Një program i cili po vazhdon dhe qëllimi i këtij programi është të mbështesë kandidatët që kanë studiuar jashtë vendit dhe kthehen në Shqipëri. Kandidatët janë në fondin ekselencës, janë të tjerë, por janë dy programe të thoshëm komplementare, dy programe që plotësojnë mjaft mirë njëri tjetrin dhe në fushën e arsimit lartë efekti i këtyre programeve po ndihet gjithnjë e më shumë nga viti në vit. Me programin Brain Gain ne kemi mundësuar kthimin mbështetjen, edhe pse do ta thosha që ishte një mbështetje shumë simbolike për rreth 100 të rinj që u kthyen dhe kishin përfunduar studimet e masterit apo doktoratës dhe filluan punë në universitete apo në administratën publike. Këtyre të rinjve u jepet mundësia, nëse kanë përfunduar vetëm studimet e masterit duke qenë këtu, të vijojnë studimet e doktoratës me kohë pjesëme apo me kohë plot, të mbështetur tashmë nga fondi i ekselencës. Pra, qëllimi ynë është që përmes të dy programeve ne duhet të mbështesim ekselencët, duhet të mbështesim më të mirët, që të mos të ndjejnë veten asnjëherë të pamundur për të futur në dyert, në laboratorët e instituteve më të mira të botës. Dhe futja në laboratore apo në auditore të universiteteve prestigjioze nuk është shumë e thjeshtë. Është madje e vështirë, aq më tepër kur dihet që në disa vende shoqërohet me tarifa shumë të larta. Fondi ekselencës ka mundësuar këtë vetëm në grupin e fituesve të vitit 2011, nga 67 kandidatë të mbështetur, 19 prej tyre janë studentë që studiojnë në nivelin bachelor dhe master dhe 15 prej tyre paguajnë tarifa shumë të larta përmes fondit ekselencës.
4 ose 5 studiojnë në shkollat evropiane, ku tarifat për mësim, pra tarifat e shkollimit, janë shumë të ulta, pra natyrisht janë shpenzimet e tjera të jetesës që mbulohen. Po, dhe zotit Tafaj, me të drejtë publikut i lindë edhe pyetja tjetër, e cila ka të bëjë me faktin se sa sistemi i meritës funksionon në kësi rastesh. Pra, qoftë me komisionin që është për zgjedhës për kandidaturat që vinë, dhe qoftë për fushatën që ndiqet që kjo gjithë publikohet dhe të ketë një gjithë përfshirje. Informacione kanë të gjitha universitetet dhe ne shohim që tashmë janë të sensibilizuar të rinj dhe e njohin programin, është mjaft mirë kjo. Kriteret janë kritere objektive, janë kritere për disa fusha madje shumë të forta, ne kemi kërkesa, por ne kemi mbajtur kritere që janë vërtet karakteristike për atë që ne quajmë ekselencë. Dhe komisionet ndjekin thjesht kriteret, kandidatët duhet jenë pranuar në shkollat e huaja dhe pastaj të aplikojnë. Por, nuk duhet harrojmë që, sidomos për doktorantët, universitetet tona realizojnë një mbështetje të fuqishme, sepse i çlirojnë nga ngarkesa mësimore, u krijojnë kushte për atë të shkojnë jashtë, të shkojnë për 2 vjet apo për 3 vjet me punës, patjetër, të përfundojnë studimet, plotësisht studimet e doktoratës atje, ose të shkojnë për një pjesë të studimeve të doktoratës, në gjitha rastet e kanë vendin e punës, dhe natyrisht ne jemi të interesuar që të gjithë studentët e shkëlqyer që studiojnë në Shqipëri, që nuk kanë pasur mundësinë para se të fillojnë studimet universitare, të shkojnë të studiojnë jashtë, të realizojnë ëndrrën e tyre. Sa do të përfitojnë si plotësojnë kriteret. Ne kemi një buxhet të njëjtë me atë të vitit 2011, dhe ne mendojmë që të paktën të ruajmë këtë numër që kemi, por siç e dëgjuat ju, kryeministri dje tha që ky është i vetmi fond që nuk ka limit. Çka do të thotë? Nuk ka limit për studentët që konkurrojnë në 15 universitete më të mira. Sado i madh jetë numri i studentëve shqiptarë që do fitojnë një vend studimi në 15 universitetet më të mira të botës, ne do t'i mbështesim. Dhe risia tjetër është ambicioze shumë, Tafaj, në kushtet ku jemi, në vështirësitë që ka buxheti dhe në përballimin e financimit. Ky është investim për të ardhmen. Dhe si investim për të ardhmen, Shqipëria e bën në kohën e dur, madje jemi disi të vonuar, por një investim që e theksoj edhe një herë do ta shumëfishoj vetveten në vitet që vinë në të gjitha fushat, si në arsimin e lartë, ashtu edhe në sektorët e tjerë të ekonomisë. Por ne dje në grup kishim edhe një student fitues nga Gjakova, i cili tje nuk ishte mundësi të ishte prezent, po ishin familjarët e tij. Për herë të parë dilet jashtë Shqipërisë me fondin e ekselencës? Po, dhe ne hapëm programin vitin e kaluar edhe për studentët shqiptarë nga të gjitha trovet shqiptare, dhe ne na rezultoi një kandidat që aplikoi nga Gjakova dhe ka fituar dhe mbështetet nga fondi i ekselencës. Nuk e mbaj mend mirë, por e di që është student që studion në nivelin master. Dhe programi është i hapur, natyrisht, me të njëjtat kritere. Pra përfshihet dhe Maqedonia dhe diaspora është për kryeministri, që për këtë vit, për aplikantët e këtij viti parashikohet? Parashikohet, ka qenë hapur edhe vjet. Nuk e di, ne patëm numri aplikimeve ishte shumë i ulët dhe prej tyre, siç e thash, rezultoi fitues vetëm. Sa % keni aplikime si vjet? Dhe fillojnë në 9 janar mos gaboj dhe kur përfundojnë? Unë kisha emailët e parë sot. Që pyesin edhe në drejtorin përkatëse të ministrisë, po dhe të kun mbritën emailët që pyesin, interesohen për kriteret. Ne kemi shpallur programin për vitin 2012 dhe deri në fund të marsit kandidatët duhet të dorëzojnë dosjet. Pas fundit marsit, për 3 muaj, realizojnë të gjitha procedurat e përzgjedhjes dhe rreth fundit qershorit shpallen fituesit, lidhen kontratat në mënyrë që të jevet mundësi të fillojnë të studiojnë në vitin akademik 2012-2013. Ne kemi marrë mjaft përgëzime nga profesorët e huaj që kanë pritur studentët tanë në vendet ndryshme, që janë mjaft kënaqur me performancën që tregojnë studentët tanë të përzgjedhur me fondin e ekselencës, dhe për çdo vit kandidatët kanë fjalën për kandidatët që realizojnë studimet e doktoratës, por edhe për studentët, ne kërkojmë një vlerësim
nga profesori që udhëheq, në mënyrë që komisioni të jetë i sigurt nëse kandidati e realizon atë performancë që pritet apo jo. Pra është në varësi të rezultateve në ecuri që riaktivizohet sërish mundësia financimit. Në të kundërtën, në rast se verifikohet që në vitin e dytë studimeve nuk ka atë rezultat të këndshëm. Dikush edhe vendos vetë për të ndërprerë ose mund të ndodhë për shkaqe ndryshme, por vlerësimi ndërmjem është natyrisht një procedurë standarde që zbatohet nga të gjitha programet e ngjashme në çdo vend tjetër të botës. Po, profesor, që në vitin 2007, ju besoj e ndiqni edhe për vijimin jo vetëm të studimeve, por sidomos edhe produktin që japin në kthim të rinj, studentët, doktorantët, postdoktorantët. Çfarë feedbacku keni marrë nga kjo gjë? Pra kur i shikoni që rikthehen sërish në vendet e tyre të punës apo edhe në vende të reja pas kthimit ku angazhohen? Unë mendoj se feedbacku dhe roli, efekti që në institucionet tona i këtyre kandidatëve që kthehen është i dukshëm. Por nuk mund të pritën gjërat që ta të bëjnë një mrekulli për një muaj apo për një vit. Se qoftë është shumë e rëndësishme që janë formuar. Kanë marrë një eksperiencë të një universitetit huaj, që është shumë e rëndësishme për një vend të vogël si Shqipëria. Një sistem të arsimit lartë, flas tani për arsimin e lartë për shkencën, të pretendosh që të jesh shkencëtar apo profesor, dhe të mos kesh një provojë internacionale, është gati e pamund. Jo, për shembull, kemi një vakum, le të themi, trashëguar disi dhe që është një vështirësi që lidhet dhe me fondet të ndaj që kërkon, siç është fusha e kërkimit përgjithsisht. Sa rinj ta gjejnë vetveten dhe sa paralelisht duhet shkojë kjo gjë, sepse arsimohen në institucione më të rëndësishme për vinë në Shqipërinë që ofron pak nuk e kanë të lehtë, por sot mundësitë janë të jashtëzakonshme. Pse? Shumë prej tyre që punojnë në fushat e shkencave të aplikuara, ne po i përmirësojmë laboratoret nga vitin vit, kanë mundësi që një pjesë të kërkimeve ta bëjnë në Shqipëri. Të tjerët që kanë studiuar në fushën e shkencave shoqërore e kanë shumë më të lehtë. Por ajo që është shumë e rëndësishme, kur nuk mund të bëjnë kërkim vetë, duke qenë këtu në Shqipëri në një grup të vogël. Kërkimi kërkon grupe dhe shkëmbim midis grupeve. Ky është një avantazh shumë i madh që fitojnë kandidatët e fondit të ekselencës pas kryerjes së studimeve. Vendosin kontaktet, i kanë dyert e hapura dhe kjo i shërben shumë institucioneve ku punojnë kandidatët tanë. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe pse? Para, sot ka një numër shumë të madh programesh internacionale, me buxhete shumë të mëdha, po të marrim fushën e kërkimit, po të marrim programin më të madh, që është program gigant i Bashkimit Evropian për kërkimin shkencor, i është quajtur program kuadër 7, i cili aq sa kërkon infrastrukturë, në rast se bëhet fjalë për shkenca teknike apo shkenca natyrore, kërkon në radhë të parë kualitetin, performancën, botimet që ka grupi i kërkuesve që kërkon të hyjë në bashkëpunim për të realizuar një projekt të tillë. Dhe kandidatët e fondit të ekselencës e kanë këtë përparësi. Kanë kontaktet, kanë edhe një kurikulum shumë më të pasur. Të tilla shembuj në mund sillin në të gjitha edhe për projektet akademike që nuk ka të bëjë me kërkimin shkencor, thjesht me shëllimin akademik të kurikulave, tempos si tjerë mëra, pra fushat, mundësitë janë shumë të mëdha. Problemi është që ne t'i formojmë njerëzit që të jenë të formuar dhe të kualifikuar në standarde të barabarta me kolegët e tyre në perëndim. Ky është qëllimi kryesor i fondit të ekselencës. Ky është qëllimi kryesor. Por vërtet fondi i ekselencës është një mbështetje shumë e rëndësishme për shumë të rinj. Por mund t'ju them se familjet shqiptare mbështesin sot privatisht fëmijët e tyre, vajza dhe djemt të talentuar që po kthehen në Shqipëri me studimet përfunduara të masterit apo të doktoratës. Vetëm në vitin 2011 ne kemi njohur 40 ose 45 doktorata të huaja, që nuk vinë vetëm nga fondi i ekselencës, vinë edhe nga mbështetja private që kanë studiuar vetë kandidatë. Ky numër vazhdon të shtohet. Do të thotë që ne kemi talente, ne kemi student shumë të motivuar, shumë të zgjedhshëm, shumë të interesuar, që shkojnë, studiojnë dhe kthehen në Shqipëri, dhe nuk është vetëm fusha e mjekësisë, por janë edhe mjaft
fusha tjera. Por, profesor, natyrisht kjo rrit përgjegjësinë e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës në këtë rast, si një institucion i cili duhet të çojë deri në fund në reformën në fushën e arsimit, për dy aspekte të rëndësishme, qoftë për rritjen e cilësisë së arsimit lart nga njëra anë dhe në funksion të saj dhe funksionimin normal të tregut punës që më pas duhet i përthith. Jeni në vazhdim e një reforme shumë të rëndësishme, një reformë cilën ju edhe në muajin tetor të vitit të kaluar keni folur gjatë për të. Sa shpresë keni që do të arrijë të paktën të targetohet në inovacion, në kërkim dhe në rritjen e cilësisë mësimdhënies në arsimin e lartë? Para një në përpiqemi që edhe në kuadër të kësaj reforme të sigurohet një hapësirë e mjaftueshme për të promovuar të gjithë njerëzit sipas meritës. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ne e kemi të gjithë hapësirën ligjore të krijuar. Dhe për të rinj që vinë me studimet e doktoratës të përfunduara, është e mundur që të jenë drejtues të grupeve kërkimore mësimore. Pranë institucioneve arsimore në Shqipëri. Pranë institucioneve arsimore në Shqipëri. Por mund të jenë përgjegjës të departamenteve, madje mund të konkurrojnë për postin e dekanit deri tek posti i rektorit. Ligji e ka krijuar këtë hapësirë dhe pikërisht për qëllimi ka qenë që të promovohen, të krijohet hapësirë të gjithë atyre që kanë studiuar, kanë doktoruar jashtë vendit që të promovohen në Shqipëri. Ose shefat e shërbimeve në qendrën spitalore universitare. Dhe në zgjedhjet e fundit të shefave të shërbimeve kanë ndodhur. Janë zgjedhur djemë të rinj që kanë vetëm doktoratën të përfunduar, përgjegjës të shërbimit që më përpara kjo natyrisht nuk ishte kaq e lehtë. Nga ana tjetër, ne po përpiqemi që edhe në kuadër të reformës të krijojmë infrastrukturën e nevojshme për kërkimin pra kushtet për kërkimin shkencor. Burimet njerëzore, burimet njerëzore dhe burimet financiare. Burimet njerëzore të kualifikuara janë njëra anë, natyrisht faktori kyç, sepse përcaktojnë profesoratin, përfaqësojnë edhe kërkuesit, përfaqësojnë nivelin e mësimdhënies, përfaqësojnë nivelin e kërkimit shkencor. Ana tjetër është infrastruktura. Ne po investojmë në infrastrukturën laboratorike për shkencat që kërkojnë fushat, që kërkojnë infrastrukturë të tillë. Vetëm në 3-4 vjet e fundit, ne kemi investuar rreth $7 milion laboratore për universitetet tona publike, në fushat që kanë nevojë për laboratore, çka u ka dhënë mundësi departamenteve tona të fillojnë dhe të futen, të konkurrojnë në projektet internacionale të kërkimit. Do të vijojë kjo dhe me autonominë financiare, flasim kjo do të vijojë dhe është një ndër qëllimet. Mbështetja e kërkimit shkencor është një shtyllë. Pra nuk ka një shkëputje nga buxheti i shtetit lehtësimi në mënyrë të prerë. Në asnjë rast është një fond më vete që do t'i atribuohet gjithmonë mbështetjes kërkimit shkencor. Por ne duhet të jemi të dishëm që jo Shqipëria me mallsinë që ka, por edhe vendet të tjera, madje të Bashkimit Evropian, nuk e mbështesin kërkimin shkencor në buxhetin e tyre. E mbështesin në pjesëmarrje në programet internacionale, ku edhe ne, si vend, paguajmë kuotën tonë. Dhe unë përmenda programin e madh të Bashkimit Evropian për kërkimin shkencor, programi 7, i cili ka fondet e pakufizuar, por është një program që mbështetet në projekte që vlerësohen nga ekspertë nga gjithë bota dhe janë projekte natyrisht që mbështeten një konkurrencë jashtëzakonisht fortë. Prandaj duhen burime njerëzore shumë mirë të kualifikuara dhe një infrastrukturë e mjaftueshme për pjesën e projektit që do bëjë në Shqipëri. Ne kemi rritur performancën tonë dhe shkallën e suksesit. Është rritur numri aplikimeve të programit kuadër 7, por jemi ende shumë larg. Kjo kërkon network, kërkon një bashkëpunim, një rrjet me vendet e rajonit për problematikat ngjashme, siç është për shembull mjedisi apo energjia, që janë problematika që janë të ngjashme për vendet fqinj me ne dhe kërkojnë natyrisht kontakte shumë të mira, bashkëpunim shumë të mirë me universitetet perëndimore të fuqishme dhe me qendrat kërkimore. Dhe këtu ne kemi mundësi të shfrytëzojmë prapë ekselencën shqiptare. Profesorët e kërkuesit shqiptar që
janë larguar nga Shqipëria dhe punojnë në universitetet tuaja, apo në qendrat kërkimore në Europë, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Japoni. Ne kemi një bashkëpunim të shkëlqyer të Universitetit Politeknik të Tiranës me Japoninë, sepse janë 3 talente shqiptare që punojnë në fushën e teknologjisë informacionit, ashtu siç kemi Universiteti i Tiranës me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Gjermaninë. Pra, ky rrjet tashmë po konsolidohet nga dita në ditë, prandaj duke bërë një pararendës natyrisht dhe për brezat që vinë. Ky është edhe një nga objektivat e brain gainit. Jo vetëm për t'i kthyer në Shqipëri. Sot kjo kohë ka kaluar. Të gjithë mund të zgjedhin të punojnë aty ku u intereson dhe aty ku i kanë kushtet më të mira. Dhe kanë mundësitë më të mëdha për të promovuar shpejt, për të në fushën e tyre. Dhe urimi janë është të gjenë në Shqipëri këtë ambicje të realizuar. Strategjia është një strategji tjetër. Strategjia është e qarkullimit të elitës shkencore dhe mjetet e teknologjisë informacionit. Sot krijojnë mundësinë që edhe shkencëtarë shqiptarë që janë jashtë të kontribojnë dhe të bashkëpunojnë me grupet tona, në universitetet tona apo në qendrat tona kërkimore, duke qenë atje, ose duke pranuar studentët tanë, qoftë edhe studentët që mbështesin ne me fondin e ekselencës. Pra, kjo automatikisht krijon një efekt të shumëfishtë. Në shkencë është shumë e vogël. Dhe interneti, teknologjia e informacionit i ka afruar shkencëtarët dhe sot merren vesh brenda një sekonde, ndërkohë që vite më parë duheshin ditë apo javë për të komunikuar dhe për të presoj që edhe nëpërmjet bisedës që zhvilluam profesor në studio të kemi mundësuar informimin e të gjithë atyre të rinjve të shkëlqyer me rezultate të larta, sepse është një ndër kriteret kryesore, për të pasur një mundësi për të përvijuar ambicien e tyre personale me shpresën që të na e kthejnë natyrisht në një investim të rëndësishëm në institucionet tona. Të aplikojnë në programin e Fondit Ekselencës për vitin 2012 dhe në mënyrë që të realizojnë ëndrrën e tyre, që studiojnë në universitete nga më të mira të botës. Dhe më pas ëndrrën e përbashkët, për ta parë Shqipërinë një dhe vend të zhvilluar. Dhe natyrisht për të kontribuar për Shqipërinë. Profesor, ju falenderoj për prezencën në studio. Edhe unë falenderoj për ftesën. E uroj që Fondi Ekselencës si vjet ketë aplikant të shkëlqyer të përmbushin qëllimet e tyre. Shpresoj të kemi sërish për gjatë vitit 2012, siç kemi patur në 2011 për diskutuar çështjet e arsimit të mesëm dhe atit të lartë, një nga prioritetet e qeverisë shqiptare. Nderuar televizionist, me profesor doktor Myqerem Tafaj, ministrin e Arsimit dhe Shkencës, dam disa për detajeve më të rëndësishme të Fondit Ekselencës, i cili mbështet studentët, doktorantët, kërkuesit shkencor me rezultatet më të larta për mundësuar përvijimin e studimeve dhe kërkimeve të tyre në 15 prej universiteteve më të mira të botës. Unë ju ftoj të qëndroni shoqërinë e ABC News, do të ndajemi për hapësirën publicitare, për parashikimin e motit për ditën e nesërme, për të rikthyer sërish në orën 20 me lajmin e orës fundit dhe të ftuarin tim në studio, gazetarin Blendi Fevziu.